bën këtë smundje në laborator? Po patjetër po, patjetër po. Po na e patëm konkretisht sa drejt si vjet hiç më larg. Para se me plas lufta në Ukrainë dhe me hy forca speciale të Rusisë në Ukrainë, neve një muaj përpara na u shfaq pandemia e re gripi majmunit. U futu Rusia në Ukrainë, u shkatrun laboratoret në Ukrainë. Pse ni me pëndullë lufta Ukrainë-Rusi? Po është operacion special. Pse? Për shkatrimin e laboratorve dhe parandalimin e virusve në të ardhmen, si dhe prishjen e qerdhës së fundit të trafikimit me qenje njerëzore. Sepse Ukraina është vendi më i ofert i perëndimit, ku shkala e trafikimit me fëmijë dhe me qenje njerëzore të gjinisë femërore është më e larta në Evropë dhe në pjesën e hemisferës perëndimore. Pra, kjo është qerdhja e fundit e cila duhet me u shkatru për me u parandalu shumë të këqia që i ka ndodhur më herët njerëzimit. Po, dalmi tek pranvera. Shpeshherë thoi njerëz, domethënë që kem taku alien ose jem rrëmbypi alienve, ose ka posë edhe prej atyre që kanë thonë kena posë mardhonje me alienët. Sa i besën ti këtyre informacionet? Është një hoax, si që po fliste Rianiti, dhe më thënë alienët që ata kanë krijuar me imazhet holografike që na kanë treguar ne në për filma dhe në për vizione me ato paketat fluturuse, ato anijet fluturuse, ajo është një hoax i krijuar ose një hologram që përgatisin njerëzit dhe i mbajnë në terror, në frikë që një ditë këta do vinë dhe do t'ju pushtojnë dhe do t'ju bëjnë kështu. Dhe ato sapo kanë filluar ta bëjnë këtë gjë. Unë personalisht kam hasur këto holograma në Amerikë, shpesh herë në qiell, por edhe në Shqipëri kohët e fundit, këto dy vitet e fundit kanë filluar të shfaqen drita apo gjëra të tilla, edhe pse kanë ekzistuar më përpara. Dhe holograma nga e vërteta dallon. Pikërisht kjo bëhet sepse kur të vi një qenie reale multidimensionale, njerëzit të kenë frikë dhe një qenie reale kur personi ka frikë nuk e kontakton dot atë sepse i ulen frekuencat. Atëherë kjo përgatitet në këtë mënyrë që kur vjen ata krijojnë një fake ose një diçka false, një hologram në mënyrë që kur të vi qenia e vërtet, personi të ketë frikë. Dhe i kanë friksuar njerëzit deri në atë pikë sa që i thonë ka alien, ka kështu, vinë të pushtojnë, të rrëmbejnë, edhe i kanë nxjerrë ai shumë njerëz të paguar nëpër media dhe që janë njerëzit e tyre, duke pranuar ose duke nxjerrë fakte false që neve na kanë rrëmbyer, na kanë mbajtur kështu, na kanë bërë ashtu, apo të gjithë këto gjëra. Sepse nëse do ekzistonte vërtet një qenie multidimensionale, të rrëmbej, të arrit të çaj këtë dimension, ne nuk do ishim këtu ku jemi. Do ishim të lirë. Atëherë, krijohet holograma për para, sepse ata e dinë që... Hologram do më thonë gjëra optike, po, për publiko. Po, gjëra falso që krijohet me dritë, po, me, që krijohet me inteligencë artificiale. Po. Dhe këto inteligencë artificiale, këto i kanë pasur shumë për para këto pajisje, dhe na i servirin neve si kur i kanë zbuluar, apo si kur i zbulojnë vetë, çdo gjë teknologjike si kur e zbulojnë këta, ndërkohë që këto e kanë vjedhur këtë teknologji, dhe her pas herë na e servirin e pak nga pak në mënyrë që janë këta duke e krijuar. Ndërkohë që nuk ka asnjë shkencëtar të paktën vitet e fundit që të dalë dhe të thotë un kam bërë këtë, un kam bërë atë. Nuk ka as edhe një, sepse shkencëtarët ose edhe unë edhe e Arendja, apo dikush nëse është shkencëtar dhe ka diçka që do ta shpiki, ata të marrin dhe nuk të lën fare që ti të flasësh për shpikjen tënde, të marrin dhe të fusin në kompaninë vet apo çdo lloj gjëje që është në tunelet atyre apo në kompanitë atyre sekrete, edhe të shfrytëzojnë deri në atë pikë sa të marrin çdo shpikje apo çdo gjë që ti di dhe ta marrin. Ta marrin me forcë apo si duash ti, dhe ti nuk mund dalësh me emrin tënd dhe të thuash. Që ti do punosh gjithmonë për ata. Qofsh kimist, qofsh shkencëtar apo çfarëdo lloj intelekti apo nivel iluminimi që ti të kesh. Kur jemi te hologramat, ti shpeshherë thu që edhe shumica prej aktorëve të Hollywoodit apo të personave publik ose presidentëve të Shtetit të Bashkuarat Amerikës, shpeshherë na shfoqen si holograme. Janë të disa llojeve, domethënë ka. Për shembull, ju mendoni që Bill Clinton nuk e ka vizituar asnjëherë Kosovën? Mundet këtë qenë një aktor i tij. Sepse Bill Clinton ka vdekur të paktën pas viteve 2000, kanë filluar të gjitha prodhimet e klonëve, hologramës, edhe robotëve, që përveç aktorëve që i kanë pasur gjithmonë, kanë filluar që të dalin hapur
dhe këto mundet që në shumë situata nuk përdorin veten e vet, sepse ato e dinë ose parashikojnë një rrezik apo një ngjarje që mund të ndodhi, dhe kjo i bën ata që t'i heqin nga skena. Kohët e fundit, do të thonë që vërtetohen tani sepse do dalin shumë informacione, un kam thënë shpesh që këto dy vite ju do bombardoni nga informacione që duhet të selektoni se kush është i vërtetë dhe kush është falso, dhe gjithë ky kaos informativ do krijojë një çorientim të njerëzve, sa që nuk do dinë më të presin atë gjën që po vjen. Më thënë, do merën kaj shumë të me këtë çështje, sa do ngelen në këtë gjëra. Do merën veç me këto dhe do harrojnë se çfarë po vjen. Kjo, tani, janë dy plane. Një plan që lufton dhe një plan që mundohet që të zbatoj agendën. Unë nuk mund të them që do realizohet agenda. Unë jam e bindur dhe jam e qartë që plani i Zotit dhe plani i dritës, ose i kapelave të bardhëve, ose kushdo qofshin këta që e mbështesin, janë duke bërë një punë të madhe dhe duke i serviru njerëzve një informacion për atë që ishte, për atë çfarë jetuam, për epokën e errësirës. Dhe duke i thënë që ka shpresa që mundet që nuk mund të realizohet ajo agendë transhumane apo sataniste që kanë ata ndërmend. Dhe siç po shifet, domethënë shumë gjëra dhe shumë plane që ata kishin nuk po realizohen. Por ju mendoni që edhe për shembull Dua Lipa apo Beyoncé këtu janë shfaqur se hologrami shpeshën në skenë? Më ka ardhur informacion para ca kohësh që kam parë Beyoncé që në një skenë që ishte duke interpretuar, u shfaq dhe okay, po këndonte dhe të gjitha këto, dhe për pak minuta njerëzit ngelën kështu se nga u zhduk. Se gjëja sikur hodhën nga ato që hedhin për tym apo kështu dhe u zhduk. Tani nuk mund, okay, se zhduket, po njeriu ikën dhe duket që iku diku. Askush nuk e pa se ku iku. E ki sonte tani ekskluzivitet për emisionin ton se po tashin ti lojën të Amerikës. Çka ki konkrete për Dua Lipën? Në fakt njerëzit kur un postoj për Dua Lipën apo për personazhe të njohur, unë nuk është se jam kundra këtyre personazheve personalisht apo kam diçka personale me këta njerëz, sepse shumë njerëz mendojnë që unë jam aq e cekët sa kam urrej këtë apo urrej atë. Unë nuk urrej asnjëri, sepse jam këtu ku jam pikërisht sepse nuk urrej asnjëri. Dhe jam shumë e lumtur kështu si jam. Çështja është që personazhet që përdoren për të zbatuar agendën e 2030-s nxiren në skenë 10 vjet përpara, sepse do t'i shërbejnë kësaj agjende 10 vjet më vonë. Dhe do t'i shërbejnë për gjëra shumë të rëndësishme. Tani ne kemi pasur shumë personazhe të tjerë të njohur që mbase nuk kanë bërë famë në të njëjtën mënyrë, duke shprehur apo duke përfaqësuar neve si shqiptar në ato lloj mënyrash që unë besoj se nuk femrat shqiptare të paktën nuk e kanë atë që të dalin ashtu në publik, të bëjnë ato gjëra siç janë bërë këto të famshme, dhe nuk është thjesht ajo e vetmja që ka ato zërin e bukur që këndon. Ne mund të kemi pasur shumë njerëz që s'kan pas mundësi që talentin e tyre ta shprehin internacionalisht apo të jenë ndërkombëtar. Po çka ki konkretisht për to? Dhe konkretisht mendoj që kjo shfaqje që i bëhet gjithë ky marketing që po i bëhet për momentin është sepse Dua Lipa ka një ose ata që duan ta përdorin kanë një plan për të, siç kanë pasur për shumë